Arrogant dhe mos mirë njohës, Topi Rëfen si ka njohur Ramën dhe Metën. Bamir Topi ka trazuar jo pak skenën politike në vend pas botimit të kujtimeve të ti si politikan dhe president i Republikës së Shqipëris duke hapur një debat ashpër për me ish presidentin Ishani. Në librin e ti, Topi flet për raportet me Ramën dhe Metën duke cilësuar fat që nuk e bëri mik kryeministrin e sotëm. Me zotin Meta jam njohur kur unë u futa në politikën parlamentare, ndonë se në formacionin e së majtës marrëdhënia me të ka qenë miqësore dhe korrekte. Ka qenë shumë i kujdesshëm në marrëdhëniet me mua si president, kur ishte në qeveri si zëvendës kryeministër dhe ministër i jashtëm. Mbetet një rast i veçantë, kur edhe pse kanë kaluar më shumë se 20 vjet njohje dhe betejë politike, asnjëherë nuk kemi shkëmbyer debate, por vetëm respekt reciprok, për çka vlersoi. Ndërsa për Ramën ai shkruan, natyrisht që nga larg, Edi nuk njihej nga cilësitë e tij, sepse nga fakti që ishte djali Krista Qiramës, i pari që vlersoi dhe i hapi rrugën e karrierës ishte Fatos Nano, i cili ishte po ai që mori zhgënjimin e madh prej tij. Kam dëgjuar shokë miq të tij që kanë marrë të njëjtin shpërblim, mungesën e mirënjohjes. Edhe pse luftoi fort kundër meje në 2007, në garën time për president, krijova një marrëdhënie politike dhe institucionale me të si lider i opozitës, fatmirësisht pa e bërë asnjëherë mik. E them këtë pasi po të kisha ndërtuar marrëdhënie miqësore, zhgënjimi sot do të ishte i fortë, sikurse e kanë miqtë e mi që zgjodhën ta kishin mik. Edi Ramës i kam afruar bashkëpunim për të mirën e klimës politike, edhe kur ai punonte pas shpine me Sali Berishën në minimin e themeleve të demokracisë dhe kufizimin e kompetencave të presidentit të Republikës. Sikurse e kam përmendur 21 prillin 2008. Në sytë e mi, sjellja me dy standarde e tij, i përulur në nevojë dhe arrogant në ushtrimin e pushtetit, nuk më bëjnë të ruaj respekt për të. Në një vështrim jashtë kontekstit të marrëdhënieve të mia e konsideroj atë eksperiencën më të dështuar të drejtimit të qeverisë, qysh kur në Shqipëri hyri demokracia, nëse akoma qëndron politikisht në këmbë, këtë e bën fal opozitës së paaftë.